Želite reč? Da. I shkretari i parlamentit të Vojvodinës, njëherë shkretari i lidhe socialdemokrate, Nenad Çanak, thot se e kupton arsye që shtyn Albin Kurtin që procesin e dialogut me palën serbe të mos e ketë prioritet, por si pas ti, Kurti ka të pamundur të evitoj këtë proces. I can understand that to Mr. Kurti, the dialogue... Unë e kuptoj pse Albin Kurti nuk e ka prioritet çështjen e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, bazuar edhe në opinionin publik qytetarët e Kosovës kanë më shumë brenga se sa procesi dialogut, por kur të jesh në pushtet do të vinë situata të pakëndshme që nuk do të pëlqejnë. Normalizimi i marrëdhënieve është e rëndësishme për të dyja palët, si për Kosovën ashtu edhe Serbinë, nëse dëshirojnë të ecin para në rrugën e tyre evropiane. Rruga drejt integrimeve evropiane do ta përmirësonte edhe mirëqenien e qytetarëve të Kosovës. Çanak veprimet e fundit nga lista serbe isha si legjitime, për shkak se çdo parti ka synim që të ketë sa më shumë ndikim në parlament. Mes tjera është Çanak nuk është problematike që deputetët në parlamentin e Serbisë të flasin shqip. Nëse është e vërtet që lista serbe dëshiron të ushtrojë ndikim tek minoritetet tjera, atëherë këtë e shoh si legjitime, sepse secila parti dëshiron të ketë fuqi më të madhe në parlament. Nuk e shoh të dëmshme që partitë e minoriteteve të kenë më shumë prezencë në parlamentin e Kosovës. Unë nuk e shoh këtë çështje diçka për të shqetësuar, e gjithashtu nuk e shoh si problem që një deputet të flasë shqip në parlamentin e Serbisë, edhe pse disave kjo nuk ju vjen as pak mirë. Shpresoj që të dyja vende ta kuptojnë rëndësinë që kanë minoritetet, prandaj duhet të luftojmë ndarjet etnike. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë do të ndihmonte që sadopak të ketë mirëkuptim mes popujve. Socialdemokrati pret nga fituesi i zgjedhjeve Albin Kurti sinqeritet dhe ide të reja. Unë pres nga Zotri Kurti sinceritet, ide të reja dhe dëshirë që ta luftoj pa barazin dhe distancimin e ti nga idet nacionaliste. Pres nga i të sill një frym të re, a i mundi figurat e vjetra, unë besoj se a i ka qëfar të ofroj në procesin e dialogut dhe nëse arrin të aboj një gjëtë til, figura e ti do të rritet edhe më shumë në nivel ndërkombëtar.